Vllaznia e futbollit Femra fitoi minimalisht me rezultatin 2-1 ndeshjen e javës së 8 të Abisnet Superiore, duke mundur në shtëpi Apolonin, njërin prej rivalëve të sezonit sportiv 2023-2024, por për hir të së vërtetës, Vllaznia kësaj ndeshje nuk ishte ajo që tifozëria ishte mësuar ta shikonte në ndeshjet e tjera. Një gjë të tillë pranon dhe vetë trajneri Vllaznisë, kampione Nikolin Leka, sipas të cilit e rëndësishme është fitoria dhe kënaq trepikshi, sepse vajzat vinin pas një lodhje dhe ngarkesave që kanë pasur në dy ndeshjet e kombëtares, kuqezi ndaj Irlandës së Veriut dhe Hungarisë. Kënaqje vetëm fitoria, kënaqje trepikshi, megjithëse vajzat vishin pas një lodhje, pas një ndeshje me kombëtaren dhe lodhje, por gjithsesi nuk kemi kënaqur me shumë prej vajzave, do t'i shohim edhe në vazhdim ato gabimet që kanë bërë, por megjithëse fitoi Vllaznia, u mor trepikshi. Nuk ka se Apollonia në avoj në veshërsi, se në një kundër shtëllëm shënoj gol, por gjithsesi thash edhe më përpare në gëzoj 3 pikëshi, jo vetëm, jo loja. Për paraqitje jo të mirë të skuadrës së tyre në sfidën me Apollonin, fletë edhe futbolisti e Vllaznisë dhe kapitenja kombëtares Kuqezi Megi Doçi, e cila në këtë ndeshje festoi golin e 700 të shënuar në karrierën e saj sportive. Si çdo lojë ka ato veshërsit e veta, ekipi e nisi mirë, por bëmi lojë të mirë dhe humëm shumë raste, dhe kur humëm raste patjetër që shkon vështirësi dhe pavarësisht se shënoi goli ekipi tjetër bën rrezej, sepse ata kanë dëshirë me lojë, edhe me fitu ndaj nesh, si çdo ekip tjetër që jep maksimumin ndaj Vllaznisë, edhe këta vanë më të mirën, por nuk mjaftoi dhe e rëndësishme është që ekipi arriti fitore. Në ndeshjen e rradhës të vlefshme për javën e 9 të Superligës së futbollit Femra, Vllaznia do të luajë në kryeqytet përballë kinostudios vendase.